Mirëdita, gjithëve. Dua të falenderoj sinqerisht gjithë shtypin prezent. Ka një interes që më gëzon pa mas të gjithë testatave kryesore nacionale dhe kjo na bën thellësisht krenar. Unë dua së bashku me dy profesorët e mirënjohur ndërkombëtarisht, maestro Richard Barker e maestro Federico Longhi de Giusti, t'ju falenderoj për këtë pjesëmarrje. Do të lexoj thjesht një komunikat që ja kemi ndarë edhe shtypit, ne mundohem të jemi shpejt. Durrës Opera Art of Singing është një projekt ndërkombëtar artistik i themeluar dhe drejtuar nga personi im, me synimin për të shndruar qytetin e Durrësit në një qendër të rëndësishme të specializimit operistik në Ballkan dhe në Europën juglindore. Edicioni i vitit 2026 zhvillohet nga data 1 deri në 5 korrik, duke bashkuar në Durrës pedagog, artist, menaxher artistik dhe këngëtar të ri nga gjithë bota. Një pjesë të tyre i shrinë këtu, vinë nga 11 shtete. Interesi për këtë edicion ka qenë jashtëzakonisht i lartë, mbi 70 kandidatë aplikuan për të marrë pjesë në masterclass, ndërsa nga procesi i seleksionimit artistik u përzgjedhën vetëm 22 këngëtarë, të cilët, siç thash, përfaqësojnë 11 shtete të ndryshme: Shqipërinë, Kosovën, Italinë, Francën, Greqinë, Maqedoninë e Veriut, Moldavinë, Armeninë, Azerbajxhanin e largët, Ukrainën dhe Iranin. Fatkeqësisht studenti nga Irani nuk patëm mundësi ta kemi për çështje burokratike, por e përshëndesim. Gjatë 4 ditëve të masterclassit, pjesëmarrësit ndjekin leksione intensive të interpretimit vokal, teknikës së këndimit, stilit operistik dhe interpretimit skenik, duke punuar individualisht me disa prej emrave më të njohur të botës operistike. Juria ndërkombëtare në eventin që do të zhvillohet nesër me seleksionimin e 10 ose 12 studentëve që ne mendojmë do të jenë më të afërt në karrierën lirike, pra më të përgatiturit, më gëzon jashtëmase sepse është e përbërë nga emra si Inva Mula, Richard Valentin Barker dhe Federico Longhi de Giusti, Giovanni Vegeto, që është drejtori i përgjithshëm i Associazione Lirica Concertistica Italiana, pra njërës nga institucionet më të rëndësishme të botës lirike dhe koncertistike të Italisë, Federico Tondelli, menaxher i famshëm, themelues i Prima Fila Artis, profesor Gianni Cico, që s'ka nevojë për prezantim, profesor Yusuf Veshiri, profesor Arben Lozi, dekan i Fakultetit të Muzikës pranë Universitetit të Tiranës, pra një hyri më se prestigjioze. Pra siç thash, në 5 korrik në ambientet e Albanian College do të zhvillohet koncerti final me artistët më të spikatur në masterclass, ku do të ndahen dhe çmime të ndryshme artistike dhe juria ndërkombëtare dhe partnerët institucional. Së fundmi, doa nuk synon të jetë vetëm një masterclass, por të ndërtojë në Durrës një traditë të re kulturore. Projekti ka vizion që vit pas viti ta kthejë qytetin në një pikë referimi për formimin e këngëtarëve të rinj lirik dhe të krijojë një festival ndërkombëtar veror të operës. Kjo do të ishte ëndra ime, me pjesëmarrjen e artistëve dhe institucione prestigjioze nga gjithë bota. Ky projekt përfaqëson një investim të rëndësishëm në kulturë, edukim dhe promovimin ndërkombëtar të turizmit të Durrësit, duke pozicionuar qytetin tonë si një destinacion të ri të ekselencës artistike dhe të shkëmbimit kulturor. Durrës Opera Art of Singing 2026 është dëshmia se arti, talenti dhe bashkëpunimi ndërkombëtar mund të ndërtojnë ura të reja kulturore dhe të japin Durrësit tonë një rol të rëndësishëm në hartën operistike evropiane. Tanto più che abbiamo diversi italiani, nonostante che l'Italia sia in fondo la patria dell'opera lirica, il fatto che alcuni di loro dall'Italia hanno voluto venire a studiare qua è un grande onore per la nostra istituzione e anche una grande soddisfazione per noi che li possiamo aiutare. Poi logicamente vengono da molti altri paesi dell'Est Europa e è molto bello per l'Albania poter essere un centro di raccolta per questi giovani cantanti di diversi paesi. Durazzo la prima volta in Albania, ho tantissimi amici e colleghi albanesi in Italia, anche allievi, ne ho avuti parecchi, e ho scoperto una città molto bella, molto viva, in continua espansione e sviluppo, e quindi posso dire veramente wow, perché da tantissimi anni giro il mondo ed è molto bello tutto ciò. E la parte più bella sono loro, la parte più emozionante, perché alcuni
già li conoscevo, alcuni li ho conosciuti in questi giorni ed è sempre bello, ripeto, emozionante di poter avere uno scambio tecnico, sì, artistico ma anche umano, perché c'è tanto bisogno di parte umana, cosa che nel nostro mondo non c'è più, perché lo diciamo sempre che ci sono due parole, morte tua, vita mia. So I was really inspired by the professor because it was a new approach for me. I work a lot in France and it's really for me this masterclass of fresh air. And with my colleague, I was so impressed and so inspired. Like, I think I returned in my country with a new sensibility.